أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala dhe sot të flasim për ambicet në mesin e rinisë sonë. Por para se me vazhdu me mësimin, është mirë të të afroheni, pasi që kjo pjesë është më e nxehtë se sa pjesa e dytë atje, që mos mëtet dikush më aftoft dhe dikush më ngroft. Të gjithë na jemi dëshmitar të gjendjes së rinisë sonë. Të gjithë na e shohim se një pjesë e madhe e rinisë fatkesisht e harxhojnë kohën e tyre në veprimet të cilat fillimisht janë në dëm të tyre e pastaj edhe në dëm të rrethit, familjes dhe shoqërisë ku jetojnë ata. Dhe nëse një i ri në moshën rinore e fillon rrugën e ti drejt Allahu Dhul Gjelal, s'ka dyshim se ai ka me vazhdu në këtë rrugë edhe në moshën e pleqërisë. Nëse një djalë i ri e kupton se nuk mundet me zhvillu jetën e vetë pa mësim dhe studim, ai vazhdon shkollimin e tij, qoftë në të mesme, në fakultet, në studimet postdiplomike e kështu me radhë. Nëse një djalë i ri e kupton se nuk mundet të jetë i dobishëm për veten e tij, nëse është dembel dhe përtac dhe i përton punës, atëra që nga mosha rinore pasionohet pas punës, angazhon kohën në punë dhe i mbetet kjo shpehi edhe në moshën e pleqërisë. Nëse një djalë i ri e kupton se nuk mundet me qenë i dobishëm për vete, familjen dhe rrethin e tij, nëse nuk është i ndershëm dhe moralshëm, ai mundohet në kohën e rinisë së tij ta ruajë nderin dhe moralin e tij. Edhe pse joshjet, ngacmimet, provokimet në atë kohë janë të shumta dhe interesi i tij për të përjetuar diçka për atyre provokimeve është i madh. Andaj nëse ai në atë kohë e mbron dhe ruan nderin dhe moralin e tij, padyshim që në moshën tjetër edhe më lehtë edhe më shumë ka me mbrojt nderin dhe moralin e tij. Dhe për këtë shkak të gjithë na këtu që jemi në xhami dhe të tjerët jashtë xhamisë duhet shumë të kujdesemi dhe t'ja kemi gajlë rinisë sonë. Se nëse sot e mbrojmë atë që mos të futet krimbi në te, kemi pas pemën e shëndosh matutje. Mirë, por nëse tash i futet krimi, i futet virusi, atër do të na shkatrohet neve kjo rini, dhe nesër ku do të kemi nevojna për një popull të shëndetshëm, për një rini të shëndetshme, fatkesisht nuk ta gjejmë atë para vetës. Dhe atër ku do të kemi nevoj për të bë ndryshime të rëndësishme pozitive, nuk do të ketë kush do t'i merë përsi për të ndryshime. Dhe për këtë shkak, të gjithë na duhet të punojmë për të edukuar rinin tonë, tjetë atje ku e kërkon feja, atje ku e kërkon shkolla, atje ku e kërkon puna, atje ku e kërkon familja, atje ku e kërkon deri dhe morali, atje ku i gëzohen punës e ti, populli dhe vendi vetë. Dhe për të bërë shprehi zakon, edukat, kultur, një vepër e mirë duhet kohë. Nuk mund ndodhin ndryshimet me një ligjerat, as me një fjalë, as me një këshill që ja themi na dikujt. Po këto ligjerata duhet të shëndrohen në programe pune, se si për nesh me rrethin e vetë ku jeton. Të gjithë natë kujdesemi që fëmijët e tonë
që nga mosha e vogël të fillojnë të mësojnë fenë Allahut, të fillojnë të mësojnë leximin e Kur'anit, të fillojnë të mësojnë obligimet e tyre ka shi Allahu Dhul Gjelal. Të gjithë na e kemi detyrë dhe obligim të mësojmë të rritë që kemi përreth, që nga mosha rinore të duan mësimin, të duan shkollimin, mos të largohen nga shkollat, mos të largohen nga leximi, mos të largohen nga librat, mos të largohen nga shtimi i studisë dhe shtimi i formatave të reja. Edhe kjo nuk bëhet me një lavgoje e asë me një këshillë, po duhet tjetë program pune me të cilin na do t'i edukojmë fëmijët tonë të jenë të pasionuar pas leximit, pas shkollimit, pas mësimit. Paramendoni, se cilë për neve sot ka smartphone me vete. Të gjithë na, me gjithë vafërnin që kemi, e për cilim teknologjin. Dhe i kursejmë parët, apo ja shkurtojmë nevojat familjes dhe e blejmë një telefon për, me të cilin do të komunikojmë pasaj me botën. Në përmes rjetëve sociale, apo grupeve të ndryshme që i ofron tash teknologjia e re. Mirë për kush për neve kursen pare për të blejmë një libër. Kush për neve pasaj e shfizon atë smartphone-in apo tabletin që e ka për të dëgjuar diçka të dobishme, për të bësh pehi leximin dhe përfitimin nga ajo që lexon ai. Apo lere fëmijët madje edhe të mëdhenj një pjesë të kohës së tyre e kalojnë në lojat e ndryshme që gjinin ato telefonat të mençur apo tableta. Dhe kështu që ajo mëse të bëhet një mjet për ta lexuar thithjen dhe absorbimin e diturisë, bëhet një mjet i cili të largon ti nga dituria, të largon ti nga adhurimi dhe veprat e mira. Të gjithë na kemi nevojë që të përvjerim krahët dhe të mundohemi të ambjellim në vetdijen e të rive edhe ndërdijen e tyre, se nuk mundet me pas një ardhmëri më të mirë se e që kemi sot pa punë. As në aspektin ekonomik, as në aspektin shoqëror, as në aspektin kulturor, as në aspektin shkencor, as në aspektin fetar, po as në aspektin politik, nuk mundesh me pas të ditë më të mira nëse ti gjithë ditën flenë dhe gjithë natën në zgjutë. Duhet edukojmë na të gjithë njëri tjetrin se nuk ka përparim pa punë, nuk ka ditë bardha pa angazhim, nuk ka ecje përpara pa ulodh. Dhe ai që mendon se duke ne zgjuar në për vende të ndryshme, duke harxhu kohën në loja të ndryshme, në muhabete të kota, mundet me ecë përpara ai më bëj milioner, edhe më bëj i pushtetshëm, edhe më bëj me ndikim gabim me kohë. Të gjithë ata, të gjithë, pa përjashtim, që kanë arrit dikun, kanë arrit qoftë në pasuni, apo në pushtet, apo në famë, e kanë arrit me mund shumë të madhë. Për shembull, një pjesë e madhe e rinisë sonë, mashtrohen me duken dhe pamjen e shumë artistave dhe artisteve. Dhe kur i shohin ata, dhe ato si e kalojnë, në më dhonë, ato gëzimet dhe ahengjit e tyre, kujtojnë që këtë jetë e tyre është gëzim dhe ahengjit. Mirë po ti nuk e shef se sa ata, sa orë e sa orë punojnë për të prodhuar një film i cili pasa shitet me qindra miliona dolar. Mirë po kohën që ai apo ajo lodhet duke fitu parën e vetë, ti nuk e shef, ti e shef vetëm gëzimin dhe ahengun e ti apo asaj dhe mendon se aq let po fitohen milionat dhe aq let fitohet fama dhe publiciteti. Ti me di se sa mi dhe qindra mi njerës nisi për të bo aktorë edhe dështojnë sepse nuk janë të aftë dhe nuk e japin mundin e duhur, atëre kupton se pa punë dhe angazhim dhe mund nuk mundet kërkosh më arritë ku njësën. Që nuk duhet na me leju me hynë në botën e imaginatës, andrave dhe me mendu se nëse kemi na mendime dhe andra, ato vetë vetë ju kanë moralizu. Nëse nuk që është ditën, mi bërë ata zhgandë, mi bërë realitet. Dhe për këtë shkak, kemi nevoj na të kuptim një gjëmë me rëndësi, se kemi nevoj të kemi ambicjet e larta dhe të kemi pasaj program pune me të cilin program pune dhe të arim të realizojmë këto ambicje dhe aspirata tonë. Për ndryshe, mbeten andra, sikur se e kishim pyet një hoqë për komentimin në andrave dhe neve si agjallar shpesh në ndodhë me në pyet në për rjetet sociale për andrat. E une nuk di me komentu andra. Edhe është interesant ku njeri ma pak din, ma shumë e pysin për atë pytje. Edhe të lenë për shtype se atë shumë njëzit pytin për andra, si kurse shumicin e kohë se kalojnë në gjumë.
Se njëri që flenë pak, s'ka vak nga sondra me po. E umeti islam sot është pasionu pas andra, pse? Se një pjesë të madhe të kohës e kalon gjumë dhe ka mundësi, ka hapësira tjetë dhe andra shumë me po. E pas e kërkojnë komentimi për hoxhallarve, ma shumë kërkojnë komentim të andrave, se sa shërim të dispozitave dhe regullave të jetesës, të sakrificës, të përpjekjes, të mundit, të flijimit, dhe pas të triumfit me lejen dhe ndihmën Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra koha e moshës rinore është koha e punës. Pasi që vjen mes dy stacioneve të dopta, mes fëmijëris, ku je i pa aft edhe nuk mundesh shumë pun t'i bësh, dhe pleqëris ku kthehesh përsëri në një fazë të pa aftësis për të bo pun. Andaj, jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi që për transmeton Imam Hakimi dhe e llogarici autentik dhe pajtohet me këtë mendim Imam Dhahebiu rahimullahu ta'ala thot, i gëtenim khamsen kable khams, shfizoj 5 gjëra para 5 tjerave. Shfizo, sheba beke kable haremik, wa sihatike kable sakamik, wa ginake kable fakrik, wa farageke kable shuglik, wa hajateke kable mautike. Shfizo, rinin tonë para pleqëris tënde. Shfizo shëndetin tanë para së mundjes tënde. Shfizo pasurin tënde para varfris tënde. Kohën e lirë para asaj të mbushur, të angazhuar, dhe jetën para vdekjes tënde. Shikoni, çfarë porosi gjigante madhështore na e ofron pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sot, mu edhe ti që jemi të ri, e ti që je edhe ma i ri, ta ofron një këshill shumë me rëndësi, që nëse punon si pasaj, nesër nuk bësh pishman. Ama nëse e la e pasdore, e ignorove, nuk e përfile, do të bësh pishman sa t'jesh gjallë. Shvezo, rinin para pleqëris. Pse se tash mund është me dhonë, tash mund është me dhonë, tash mund është me kontribu, tash mund është me udalu për tjerëve, në shkollë, po, bërë në shëmbullor, i shkëllqyëshëm, në shkollë të mesme, në fakultet. Pse? Nuk kërkohet kur gjon për ti dhe na gjithë e dim se kur njeriu është student, gjithë familja qohet në kom me shërby atë, mi a letu ati kushtet, mi a ofru ati kushtet që aj me qenë i sukseshëm shkollimin e vetë. Po edhe nësi e punëtor, mundohu më bo maj miri në vendin e punës tonë. Mundohu me të regu shembulin e mirët një besimtarit i cili e kuptojnë punën si amanet. Jo vetëm si një vend ku do të merë një rogë, e do të qitë bën hile punës. Po e do të mundohet të bën punën një të përsosun dhe të zhvillon atë dhe të përparon dhe të avanson atë punë që aje bën. Kështu edhe në sferën e moralit dhe kështu edhe në sferën e tjera të jetës, nëse donë që pas e pleqëritje të është si akë. Mëskesh gale, mëskesh brenga, mëskesh probleme, sepse rinin tonë e kesh vizu maksimalisht i duhet. A në shka bëjemi i të kundrëtën? Kur jemi të rikë, kemi qef me bo se falëk që thejmë në gjuhën e tonë, gjuhën e shkupit. Kemi qef me bo agalëk. Gjithë të në shërbej neve e na trim hazër. Parëmëndoni edhe në punë të thjeshta, se jeta shëqërorë është shkollë edhe është mësim me marë mësim. Tani, kur shkojmë në ndonjë levizit, në një punë me të rritë, e shefë se si aje që i ka 14-15, si aje që i ka 17-20, lodhe njësoj, dembeli njësoj e kanë. Edhe kur nisen me shërbi njëri tjetin, e shefë se iri ju, për tonë ma shumë se plaki me e boj izmetin e vendit edhe të rejtit. Që të regonë se a i ri, veç emën e ka i ri, se realisht a ju ka plak para vaktit. Ska energji, ska vullnet, ska gajle, ska interes, për kur gjon? Edhe i thuti, subhanallah, a u plak rinja jonë të shpejt? Që të bëjmë na me këtë rini që u plak, ala pa u boj i ri të mamë si duhet. Që të bëjmë me këtë rini nese, kur do të plakajt për një maj. Do të bëjmë një bare madhe, një ngarkese madhe e popër dhe shëqërisë. Thire për agalëk, për sefalëk, i pari është. Thire për punë, zakonisht ka arsye edhe ka, në më thonë, loj-loj, qarimesh edhe komentesh për mungesën e ti. Shvizoj rinin para pleqërisë. Nëse e shvizon sot, jeton i lumtur. Pse? Sepse i shef produkte tuja. Gjithna e kuptojmë, edhe e ndjejmë, edhe e shohim, gëzimin,
e atit djalit apo vajzës e cila ka mësu gjithë ditën, ka mësu edhe natën, dhe nesër kërë shkon shkollë, edhe e ka provimin, apo e ka me thonë mësimin për notë, edhe e merë një pensë i gëzuar, kërë këthejt e shpija i shëndit ftyra ati djallit apo asaj vajzës. Gëzohet ai apo ajo, gëzohet familia, gëzohet arsimtari, profesori, gëzohet me gjithë na. Dhe çdo mund të paguhet, edhe çdo produkt që ti e bën jetën tone, shkakton lumturi dhe gëzim. Edhe në tjetër e dim të gjithë na dhe përjetojmë edhe ndihmë dhe shohim, çka do të thonë ti me marrë një notë të dopt apo një notë jo kaluse. Pse? Sepse në vend se ti më mësue, ti shkosh edhe lozhe me shokët apo shoqet. U argëtosh edhe dhe u dëfreshe. Nuk e kishe marrë seriozisht punën dhe angazhimin. Edhe nesër kemi shku me thonë mësimin për notë, apo kemi pas provimin edhe normalisht që ose kemi marrë notë të dopt, ose kemi rana atë provim, apo kemi marrë notë jo kalimtare në të lëndë. Sikur se mërzitet kjo i dytje dhe gëzot, ashtu a i pari, ashtu të gjitha produktet në jetën tonë që i bëjmë na, na gëzon neve fillimisht kur e bëjmë produktin pozitiv, dhe pastaj i gëzohemi pleqëri rezultateve që vinë pastaj, si rjedhoj e angazhimit dhe kontributit që kemi dhënë kohën edhe moshës rinore. Andë kjo është porosia këti hadithit, i këtërim khamsën kable khams, shfizoj 5 gjera para 5 tjerave. Edhe nuk është porosia vogël. Shkoni, nëse analizon hadithit e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, e kuptonë se me të vërtet është një mesaj që tamam ti kur mendonë se duesh mu knash, mu dëfri, për thotë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, jo, ta është duesh me punu. Ta është duesh me mësu, ta është duesh me, me upajis me vlera morale, edukative. Ta është koha që ti mes me të argju asë një minutë këtë. Nesër ka marrë momenti i gëzimit. Pas kësaj nesër mes, nesër më në tjetër të madhe, do më jetën pas dhekës, ka marrë gëzimit edhe ma i madhe. A më nëse sot ti e humbe, ki me humbe edhe nesërën e pleqëris, edhe nesërën e ahiretit. Për këtë shkak, këtë porosi, këtë shilta e vetëm ajë që të donë. Vetëm ajë që brengosit për ty. Vetëm ajë që ta ka gajle ty. Vetëm ajë që e njef mirë njeriun edhe e njef të riun. Dhe mundohet që ta ka përdore, mos ta lënë të devion të largohet edhe prishet. Dikush thotë të hoqë, nëse tash na nuk naqemi, kur kena nuk naqë. Wallahi po, në elhamdulillah kemi miqë dhe shokë shumë. Atë që e shojmë është se të rritë që janë punëtorë të zellshëm në shkollë, në xhami, në familje, në punë, i shojmë ata shumë të gëzuar dhe shumë të lumtur. Edhe vazhdojnë gëzimi dhe lumturia me ta edhe në moshën e pjekurisë, edhe në moshën e burrisë, edhe në moshën e pleqërisë. Të gjithë ta pleqë që kemi në xhami si xhamatë, që kemi si yje në gjamia tona, që vazhdojnë bereqeti i tymve dhe adhurime të tymve të mbulon akoma shumë lagjet të qyteteve tona dhe shumë shtëpia të qyteteve tona. Ata, këtë jetë të begatshme, këtë jetë të rahatshme, këtë jetë të mirë, komode, e kanë fitu e falë angazhimi që kanë bënë kohën e rinisë, qoftë në fushën e fesë, qoftë në fushën e dunjosë. Edhe i shefë se ata dalojnë, dalojnë për pleqve tjerë të cilët e kohën e rinisë e kanë hargjuar në gjërat të kota, qoftë rrugëve të qarshisë, apo qosheve të kafeneve, apo brohoritjeve në për stadiume dhe sala koncerte të ndryshme. Ajo është pjesë që s'ka ku një farë këthimi pozitiv nga e angazhim, nga e mund dhe nga e lodhje. A këto tjerat janë ato që t'japin jetë të begatshme në këtë botë, dhe normalisht ajo që është më mërënsi t'japin jetë të begatshme në jetën e vërtet, dhe në jetën e madhe, jetën e pasvdekjes. Shëndetin para sëmundjes, dalon, kur t'je i sëmur, s'mund të vizish, dhe zakonisht njeri unë, në kohën e rinis është i shëndetshëm, shumicin e rasteve. Andë rinia, shpesher është edhe sinonim i shëndetit. Zatë kërë shojmë t'i kanë tri i smund, habitin me fillimisht edhe mërzitin me pastaj ma shumë se kërë shojmë të sëmur një plak, pëse? Se themi është normal një plak me që një sëmur.
Pasi që në gjuhën e thjeshtë, themi është amortizu trupi i tij dhe normalisht tani ka defekte. Ama kur e merr vesh se njëri është i smund, habitesh si ka mundësi i riu me që në smund. E para dhe dyta pas e shtohet mërzia se edhe i ri dhe i smund që qenë ka shumë e fështirë. Ama kjo është për në me kuptu në atjere që i me qëndosh sa të mira në ka dhonë Allahu dhu gjelar. E sa na këtë qëndet tonin e shpizojmë për të mësu, e shpizojmë për të adhuru Allahun, e shpizojmë për të punua, e shpizojmë për të shërbi vendin, vatanin, popullin ton. Apo me këtë qëndet që ne e për Allahu bëhemi barë për këtë vend. Sepse e shpizojmë për punë të këqia, e shpizojmë për kriminalitet, e shpizojmë për punë destruktive. Edhe në vend se ta ndihmojmë neve shoqërinë, faktikisht e pengojmë atë në zhvillimin e vet. Pasuria është, e kemi thonë shumë herë, është e vërtet se pasuria të ofron jetë më të lehtë, ama jo çdoherë jetë më të lumtur. Po, pasuria të rrethon jetën. Ama kjo kurën e kurës nuk do më thonë se të bën më të lumtur. Mirë, po çka është interesant? Sot e ke pasurinë, nesër ka mundësi mos kesh hiç për asaj. Thotë Allahu dhe o tilke el ayamu nudawilu bainan nas. Janë ditët që na u japim në shërbim njerëzve. Edhe ajo kalon prej një grupe të njerëzish tjetër, domthonë prej duarve të njerit të duart e tjetrit. Kështu është edhe pasuria. Sot Allahu dhe jep hap dikujt. Ka pasuri, ka arrit nivel të lartë pasurisë. I gëzohet faktit dhe e manifeston faktin e të qenërit pasur me pamjen duken dhe primet e tia. Mire po, nëse ajë këtë pasurin nuk e shpejzojnë për të nashë Allahun Dhul Gjelal, për qërbyje familjen e vetë, për qërbyje popullin e vetë, nesër, a nesër është shumë shpejt, nesër Allahu ja merë pasurin, e këthen pozitën e vjetër që ka qenë, edhe atër a i botë pishman se e pata se shpejzova, e pata nuk dita me shpejzua, po ta kemë sot kisha me shpizue, mirë po, sot është vonë, sot se kije. Edhe pikpytja të kthejet prapë për sëria e pasurit. Këtë shkup, ne imi odjallar të ri, po nga jo që kemi ndëgju dhe që dim, ka pas shumë njerëzit pasur para 15 vjetve, 20 vjetve, sot s'kan buk me hangër. Ose, sot do jetë një jetë shumë normale, bile, ma pak se normale, ja. Dhe dje, kanë qenë njerëzit, domethënë, thjesht s'kan pas pasuri, mirë po ka dashur Allahu dhe gjelar për një kohë shkurt ata, janë botë dalluar në botën e të pasurve. Që domethënë, ndryshoj ka gjendja. Asni që kije mos u habit e mos u tregon me ndje madh, se s'tjet kjo pasuri për gjithmonë, po asni që s'kije mos u qëtë, mos u frigo, se ka mundësi nesër me të bo Allahu të pasur. Ama, ajo që është më rëndësi me ditë, te që Allahu të ka dhënë dhe të ka bë pasur, falëndro Allahun fillimisht për këtë pasuri dhe manifestoje me veprimet tuaja këtë falëndrim ndaj Allahut. Manifestoje me veprimet tuaja këtë falëndrim ndaj Allahut, duke shfrytzuar këtë pasuri, duke fituar me halal dhe duke harxhuar në halal dhe duke shfrytzuar për ta ngritur fjalën në Allahut dhe për të shërbyer vendin dhe popullin tanë. Normalisht, duke mos e lënë mangut as veten as familjen tënde. Dhe ti që je i vafur, kuptoj obligimin tënd e para të bësh sabër në këtë gjendje të vështirë që gjendesh, mos të jesh që kjo vafrni të bëhet sebeb të rrenjsh, të mashtrosh, e Zoti na rujt mos bëhet shkak që ti të bësh kufër në udhë bila, Zoti na rujt. Se ka mundësi shpesh ai njerëzit nga vafrnia, në mungesë të sabrit, të bëjnë kufër. Andaj rastisht na mëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të lutemi sabah akşam, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqr. Pa Allah rujum nga pabesimi, kufri dhe nga vafnia. I ka përmend bashkë për nga meri sallallahu alaihi wasallam për me kuptu se shpesh herë kufri shkon vafnia e sjell njerin deri te kufri. Edhe kur ti je durimtar ke gjendjet e varfën, atër ka mundsi Allahu dhu xhelal me të ndryshu gjendjen edhe me të bëhet pasur. Ama kur je durimtar, kur je i varfën, atër din me qenë falëndërues kur je i pasur. Edhe kur je falendrues, kur je i pasun, nëse do Allahu me të sprovue, edhe pse zakonisht kush është falendrues dhe Allahu kur është i pasun, Allahu s'ja un pasurinë, vetë ja shton atij. Mirë, por nëse do Allahu me të sprovue, këtë pasun falendrues kur të bëhet i varfun, ai bëhet durimtar automatikisht.
Pse? Sepse ai e din se në çdo stacion dhe çdo gjendje me cilin adhurim të adhuron Allahun subhanahu wa taala. E din, nëse kur është i pasun, duhet me adhuru Allahun me falëndrim dhe ti, duke manifestu falëndrimin me vepra konkrete, me dorëdhënje, atër i njëti e kupton shumë mirë, se kur është i varfën, duhet me adhuru Allahun me adhurimin e durimit. Dhe çka ndodhë këtu, prej mashtrimit shejtanit? Këtë pasanikun, kur s'mundë shejtani me largu nga adhurimet, mundohet me angazhu me adhurime jo për katëse, jo për te. Edhe pse ato adhurime janë për gjithë, mirë po jo për momentin e ti. Andaj e shef njeriu e pasur, agjëron ditën dhe falë namaz natë, ama nuk jep sadaka. Shikoni? Këtë e ka mashtru shejtani. S'mundi me largu për ibadeteve, ama në vesë se ajë, mija edhe qindra mija eurot e miliona që i ka mi hargjue, në të mirën e njerëzve, shkon shejtani i folë atit i thot agjëno, edhe falë namaz natë. Kur vepë punë e sadakas, ajë edhe një fukaran nuk dallohen hiq. E mashtre shejtani. Sikur se këtë fukaran, që kinë vend se të angazhohet me agjërim ditë edhe namaz natë, se s'ka pasuni për me dhonë sadaka, a i thot me pas pare shumë kisha dhonë sadaka. O vlati, s'ki pare. Qa e folë punën e pare, s'ti s'ki. Agjërot ditën, falë namaz natë, ki bodhë i badet. Ja, thot, une kam qef shumë me dhonë. Ti ki qef shumë me dhonë, po s'ki ishka me dhonë. Dhe ti s'munësh me dhonë. Ama me agjërot ditën mundësh, me falë namaz natë mundësh, me ledhë kuran mundësh. Shikoni, se si e mashtron shejtani të parin, edhe si e mashtron dytin, kur ata nuk e kuptojnë adhurimin për katës të tyre në gjendjen momentale që e kanë ata. E kuptojnë e këtë punë? Shumë është më nësi, të janë dhe më dhonë thelsira të mëdha që kanë sharu ulemat dhe që kanë nevojë muslimonit të din për mësë me leju shejtani me mashtru. Ande shfryzoje gjendjen e pasuris duke dhonë. E sa t'japsh, Allahu t'jep ma shumë. Wallahi, wa billah. Nuk i ka ki muhabet, do thot ma shumë se qëtunë. Në thiri një vla, tha, etë se i kam do pare me t'i dhonë për një punë të hajrit. Wallahi, mi dha 1000 euro. Pra, visht, mi dha 1200 euro, konkretisht. Edhe unë dajta për ti. Ala pa u nda për ti, 3 minuta, po më thimë telefon. Tha dhe të vishë Allahu mi që. Tha e pa qatë njerin që ishte të hi kur dole ti, tha shpo. Tha, mi soldi dhe të vishë të asa që ti vash. Shtunën ka ndodhë kjo, nuk ka ndodhë para 1 muje, para 5 muje, para 1 vjetit shtunën. Për mu bindë, o lezer. Se sa t'jash për Allah, Allahu ka me dhonë ma shumë. Nëse e për loqken e zemrës, nëse e pa e mendu dhe të herë, pa bo matematika, edhe mës me dhonë për me t'i dhonë Allahu, po me dhonë për Allah, ishë pa priti, priti i kur një sentë. Shtunën, me mu ka ndodhë, nuk është ma betë që e kom një une, ose e kom lezue, që dikush unë me thonë, ndështë është e vërtit, ndështë është e vërtit. Hala, 2 minuta nuk u banë si unë dajtë e priti. Po më thitë në vëndë dhe të fishë, Allahu mi dha. Andaj, edhe këti ka dhonë këshila Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe këti muslimonit kjo, shvizoje pasurin tonë e para, vartëni se jeta, është rotu, sot kje, nëse vëmë kje s'kje. Andaj, mos me ndot që ti, kime mbetë për gjithmonë më një gjendje, si se thët atë ulemat, vë deva mulhali, min el muhal, se me vazhdu gjendje njëtë në formë është e pa mund shmet. Pa tjetër ka me lëvizë dhe ka me ndryshuar. Kohën e lirë, para kohës e zandë, edhe kjo lidhet përsëri me rinin. Ma shumë që kemi kohë janë beqartë, të pamartumët edhe ata që janë shkollim. Kohë kisa të duqës, kjo obligime. Nëse ti sot e shfizon kohën, kohë të shëndrot në vlerë, në pasuri, në pushtet, në dituri, në forcë. Nuk e shfizove, normalisht vetë do pësohësh. I bjen pishman, po atërë pishman lëku bëhët vonë. Edhe kretë kjo është brenda jetës. E shfizove rinin, e shfizove shëndetin, e shfizove pasurin, e shfizove kohën e rinë, do me thonë e shfizove jetën. Kush e shfizon jetën, e fiton vdekjen. Kuptimin e mirë të fjallës.
e fiton jetën pas vdekjes, e fiton jetën e vërtet. Ama kush nuk i shfizon këto komponente, kur vjere puna me dhonë amanetin, qa ka me thonë, ka me thonë, irit gje unë, këthe prapë. Edhe pak mjep afat, lenëm edhe pak, të falin e namaz, në dyre qatë e namaz, apo t'jap në i sadaka, t'jap në i sadaka, dhe t'kesh dëshirë atërë t'i mi bon në i punë të mirë që e kilon mangut, se ke shfizu e gjatë kohës që ke pas disponim, mirë po ka me qenë vonë. Atërë, kella, ka me thonë Allahu dhe gjerë, asesi, inna ha kellimet unhu e ka iluha, wa min varaihim barzakun ila jom ju bathun. Ashtë një fjallë që a i ka me thonë, ama ka perde, s'ka më këthim prapa. Andë kjo është një inkurajim dhe motivim shumë i madhë nga Muhammedi sallallahu aleyhi sallam për të gjithë ne, se ta shfizim kohën edhe kohën e rinjës të veçantin mjërë maksimale, që të kemi pas të një jetë të kanëshme dhe të mirë këtë vodë dhe normalisht një jetë të mirë në ahiret. Moshe e rinis është koha me përshtatshme ku njeriu fuqishëm mundet të bën adhurimin dhe Allahu të gjelal. Por se është edhe një mysafir i cili rinë shumë pak të këti edhe pas një kohet të shkurt largohet edhe shtekton edhe dhe nuk është ma me ty. Dhe për këtë shkak, Allahu dhu gjelal ka për të apyjët se cilin për neve për këtë mosh, për këtë begati, për këtë dhunti që të ne ka dhonë. Pasë që është ko e prodhimit, e produktivitetit, atërë është nimet, është begati, dhe Allahu ka me në apyjët se cilin për neve. Thotë me nga meri sallallahu aleyhi sallem, në ditin që e transmitoni imam Tirmidhiu, për të cilin ulemat të thënë që është hadith Hasan, thotë, la te zulu kadema ibn Adem, jo me l'kijameti min inda rabbihi hatta jus elu an khams. Nuk kanë mi lëviz njeri ju të kambët ditën e kiametit para se me dhonë përgjigje për 5 pyetje. Rinjallësh del pi dhejot, pi vorit edhe grumblohësh ketë krijesën grumblohën edhe mbetësh aty pa lëviz rinë kam vite jo qindra po me mija, fjomin kjane mi gëdaruhu u khamsi në elfese. Një dit, e cila është me vlerësa 50.000 vjetë. E pse nuk lëvizin kam, thot me nga meri sallallahu aleyhi sallam, sepse duhet mi dhonë përgjigje 5 pyetjeve. Cilët janë ato, thot me nga meri sallallahu aleyhi sallam, an umrihi thima efna. Jetën, qka e ke hargju? Aty e përmendëm, fillu me rinin e përfundu me jetën. Këtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e fillon me jetën. Dhe pastaj vazhdon, se jeta është strumbullari kryesor i të gjitha këtyre ndodhive. Ki me dhonë llogari për jetën ku e ke harxhu. E dyta, për rinin ku e ke kalu. E treta, për pasurin, ku e ke fitu dhe ku e ke harxhu. E katërta, ki me dhonë përgjigje për diturin, a thu valë që ke bo me te. A ke ardhë në gjami e ke ndëgju hoxën, thjesht për kultur, për informata shtes, dhe pastaj të futesh në rjetet sociale, apo në grupet e caktuara, dhe të polemizojsh e të debatojsh me tjerët, apo ke shku në gjami, të mësojsh diçka prej fesë që, pasi dash nga gjamia, ta praktikosh njëtën tane dhe të atregojsh të tjerëve atë që ke mësu prej hoxës. Që ka e punu me diturin tonë? Dituria nuk është thjesht për kultur edhe për të bëhë biseda dhe polemika në për të bimet të ndryshme. Dituria miret edhe feja mësohet për të jetuar si pasaj dhe për të jetuar me te. Ajë që kështu se ka kuptue marë një dituris, ajë se ka kuptue të më dhonë si duhet të fe. Ande edhe kështu e kemi këtë hadith për nga meri sallallahu aleyhi sallam dhe këtë udhëzim të ti për me në të regu se e shfizove sot, e ke letë me dhonë përgjigje nesër. Nuk e shfizove sot, e ke shumë fështirë nesër me dhonë përgjigjet, nesër do të bëhesh pishman, mirë po atër nuk ka kush të ndihmon. Nuk ka rishfet që mund të ndihmon, nuk ka shok që mund të kallëzon në provim. Ja din, ja nuk din, po dite kalove, po s'dite, ke me ra prej provimit. Gjithashtu,
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot edhe këtu edhe këtë hadith edhe në të parin e veçoi moshën minore. Shikoni hadithin e tretë. Çfarë fiton i riu i cili që nga mosha rinore bëhet serios në adhurimin e Allahut, bëhet serios në mësimin e shkencave të dynjas, bëhet serios në punt, shërbimin që e bën familjes dhe rrethit, bëhet serios në nderin dhe moralin e tij. Çka fiton? Se duhet të në hoç, po ka dalë me kur të knaqshme na. Tamam kur duhet të knaqshme ato plakin atë, s'kena me shiu knaqsin. Po të thamë na që ti si i ri, nëse je besimtar i devotshëm, nëse je nxans i shkëlqyeshëm, nëse je puntor i zellshëm, nëse je njëri i moralshëm, që nga jo ditë ki me fillu me shiju knasi dhe lumëturi. Ski nevoj ti me prit të qëni për më uknash. Ti me ato veprime tuja në atë mosh, ke më uknash. A, përveç kësaj e ki edhe një shpërblim shumë të veçantë pre Allahu Dhul Gjelal, thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallem, në hadithin që transmetojnë Bukhariu dhe muslimin në dysa jetë të tira, se baatun, ju dhilluhum Allahu tahta dhillihi, jo me la dhille illa dhilluhu. 7 kategori njerëzish do të futen në hijen e Allahut, a ditë që s'ka hije tjetër veç hijes së tij. Para mendo. Njerëzit kallabollok i madh miliarda njerëz. Tu ushty njëri me tjetrin. Shumë edhe rond tu ndejt një kohë gjatë në kom ditën e ringjalljes. Dielli një plan për mikok. Neve verës pak si po nxefët koha e kemi vështirë, më njërë e sikletavi, uf. Kërkojmë më njërë për të fresku dikon, pra më nuk të dilim për mikon ke kje. Dhe nuk je vetë kalabollok i madhë, miliarda njërës. Se zili për neve kërkon strahim, se zili për neve kërkon hije, ku ka mësit dikon me gjithë pak mu fladit, mu fresku. Kush është një freskuar në këtë rast? 7 kategori njërës e shfuten në hijen e Allahot, apo arshit të Allahut, a ditë që s'ka hije tjetër veç hijes e ti. Shikoni, nuk është letë ti me konë një kategorin vete, o Allah, o ti i ri. Kategorin vete të ka bo, Allahu Dhul Gjelal. O shabun, nësha e fi ibadet illah. 7 kategorit njerëzve, tje ke marë njënën. Do je bo barabar me 6 tjerat që janë të mëdhaja, imamun adil, imam i drejt, kryetari i drejt. Parë me ndonë. Ti ke hin kategorit e njerëzve të veçantë si kategorin vete. Wa shabun në shafi ibadetillah. Dhe i riu i cili që nga mosha rinore fillon me adhurimin Allahu Dhul Gjelal. Rritet, bashkëpërkimi tekstuali këtë gjithë është, rritet duke adhuru Allahu Subhanahu wa Taala. Wallahi, kër i shohim na djemë të ri që i kanë 14 vjetë e 15 vjetë, edhe adhurin Allahun me knasi, me vetë dëshirë, me pasion, e shef i ndryqon fëtyra. Duket si me laqe në formën e njeriut. Aq i kançëm, aq i bukur, aq i lezetshëm, se shembulli nuk e ka. Po, së është punë e vogël, kësh punë e madhe. Sepse ai, kur të tjerët lozin dhe bredhin rrugve e gjërave të kota, ai, po, edhe ai knaqet me lozë mirë, po kur thirë e zonë, hajja ala salah, hajja ala felah, eja namaz, eja shpëtim, a i vrapon me falë namazën. Kur të tjerët gënjen, edhe kanë shumë të letë me gënjy, me rejnët, a i thotë, veç vërtet në fletë, pëse frigohet për Allahot për qërë. Kur të tjerët vjedhin, lapsa e guma, e fletore, e qanta, e topa, e kere, kështu më rase, e që është janisë, ki ruhët mësë me vjedhë kur gjo. Pse di se është haram. Kur tjertë shajnë me sharjet më banalet mund shme, fëmije, shef qëritë, shkët, ka kush që jam se këtë shame? Ki e ruan gjuën e ti, pëse se nuk e ka kulturës familjare, as edhe e din se fetarisht indalot, mu shanë nuk shahatë. Mundohet me qenë me këtep të hoxha, me mësu Kur'an, mundohet me qenë në kurs të fetarë, në kurs të anglishtës, kurs kompjuterit, kurs, mundohet me qenë i dobishëm ku të thirë shoshnia për punë dobishme, edhe pa dyshim se ki duhet me qenë i dallum dhe i veçum. Ku ke tjetë vapojnë, pas gjërave që aknaqin epshin, ky mundohet që të aknaq Allahun Dhul Gjelal, pas dallimi është i madhë. Shumë është i madhë.
Edhe e meriton dhe ja vlen që ky i ri me pas këtë vend të veçantë. Wa shabun nasha fi ibadillah. I ri ju i cili rritet duke adhuru Allahun subhanahu wa taala. Këllumë të ata, vëllah. E dini, kush a din vlerën atyve? Atyve va din vlerën aj që është uvzu pas 50 vjetëve. Aj që është uvzu pas 40 vjetëve. Aj që është uvzu pas 60 vjetëve. Aj ja din vlerën këtyve trive. Edhe, kemi nevoj na që të fillojmë të analizojmë edhe të fillojmë të shtojmë numërin atyre trive që rriten dhe bohen bura duke adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Abasi radiallahu anhuma thot, ma atë Allahu azza wa jalla abden ilmen illa shabba. Thot mi Abasi radiallahu anhuma, Allahu jeb dituri njeriut zakonisht në moshën rinore. Wal khejru kullu fi shabab. Dhe e tër e mira është tek rinia. Andë jo rasisht mundohen tjertë me prish rinin, o vlazër. Jo rasisht neve gjdo qësh ne kanë qelë ka një komarhane. Jo gjdo qësh tonin lejohet më ushit droga. Jo gjdo qësh tonin dhe më dhonë lejohet më bore zilëqe. Pse? Se prisha një popullit rinin e shkatrova të popull. Ski problem pasaj. Se qaj i ri që fillon rinin në këtë formë të devijuar, nëse kur ta marrë pushtetin, shumë është lehtë atë me mashtrua. Shumë është lehtë. Shumë është lehtë me vle. Shumë është lehtë me bo për vete, sikur se po e shohim na. S'mundet asnjëherë një fëmijë i cili si fëmijë s'ka rend, nëse kur Allahu t'i jep pushtet ai me rend, s'mundet. Ama si fëmijë që ka rend, nëse kur marrë pushtet edhe më shumë ka me rend. Nëse ka rend me gram, ka me rend me tonelata, toptan ka me rend. Si kurse përshojmë na, si pak pa u skuq për rend, se pse rend njeri dë njere e kuptojmë, edhe pse a s'lejohet. Ama zakonisht njeri kur rend edhe skuqet, edhe aje skuqmja kur rend, ja bon gjysëm fajn. Ama me rend edhe mos mu skuq, kjo mos falet. Si themi na me të rend nërësyti, të e di që është rend edhe aje rend edhe skuqet, mirë po, ai që ka rend si fëmi, u ka rrit me rena, ai kur të merë pushtet, ose kur të merë fam, ai të shkep të të rend, pasi, se ka gali heq. Sikur se po rend, sot njerëzit që kanë marë pushtetin dhe e udhëheqin popullin edhe shtetin. Andaj thot Ibn Abasi radiallahu anhu, el khejru kullu fi shabab, gjithë e mira është në rini. Për këtë shkak, nëse ata dojnë të aprishin, na qka du të bëjmë? Të ndimëjmë ata. Jo, na du të ndreqin. Dhe vë të ruim, du të inkurajojmë, du të motivojmë, du të ashtim për para, të jemi me rinin, mesin e tyre, me ata, që të ofrojmë atyre një perspektiv tjetër, jo vetëm asaj që e ofronë sot, aj që ka pushtet, famë e pasuri, atë spek, atë anën e keqe, anën e rejnës, e mashtrimit, e vjedhjes, e plaçkitjes, thim jo edhe me, në mënyrë të ndershme mund është më bëjë famshëm, edhe në mënyrë të ndershme mund është më bëjë i madhë, edhe në mënyrë të ndershme mund është më fitu pushtet, edhe në mënyrë të ndershme mund është më bëjë pasuri. Po, milion për qenë. Bile, në mënyrë të ndershme, ketë këto i fiton edhe je rahat, i knaqur. A kur i fiton në mënyrë të pandershme, ajo sa ma shumë që fiton për këtyre gjërave, aq ma shumë qëtohet, shka, mungesa e lumturisë, qëtohet, do të jetë e vështirë, shtohet jetë e pakançme. Pastaj lexoj ajeti kuranor ku tha qalu semina fatan yadhkuruhum yuqalu Ibrahim. Than banorët e popullit të Ibrahimit dëgjuam se këtë vepër thyrën e statujave e idhujve e ka bën një djalosh që quhej Ibrahim. Ibrahim alayhis salam si djalosh ishte kundështar i rrept i idhujtaris. Edhe ti, që i ri, edhe ti që e re, prej sot shifet, a do t'jesh monoteist, adhuruës i Allahut një, apo do të shkojsh të bëhesh politeist, moshrik, adhuruës i shumë zotrave. Nëse ti e kundështon shirkun të gjitha format,
dhe sketi të adhuruar tjetër veç Allahut. Atë të nuk e ke idol askan për këngëtarve, as për artistave, as për... Nuk e idol askan veç Allahut në adhuron, subhanahu wa ta'ala. Edhe kundërshton të pasurin idhull edhe idol të tjerët. A tjetëri që e përzin, her Allahun, her tjetërën, her Allahun, her famën, her Allahun, her pasurin, her Allahun, her pushtetën, ai nuk i zgatë shumë i denë shesh, ajo dy fyrësi edhe momentet më kritike, kur ai duhet me dëshmua imanin në Allah, ka me dëshmua imanin pare, ose në pushtet, ose në famë. Edhe që ka ndodhë, deri dje është falë, sa s'ka pas pushtet, sot e ka pushtet dhe nuk falët. Se u bose me pushteti, jo mja shtu dhe vëshmërin dhe adhurimin Allah, u bose me mja me largu për i gjamis dhe për adhurimin të Allah. Andaj mu ajo nuk është dhurat për Allah, ajo është dënim për Allah, për e se kuptan. A veç ka fillu Allah me dënu, ja ka largu e për zemrës e ti knasin matë madhe që mund të këtë njëri, ajo është komunikime me Allahun dhul gjelak. Ajo ndodhë namaz. Edhe ajo me nënë se është botë është i famshëm edhe i madhë, se njerëzit hadhe gjitë kanë nevoj për te dhe shërbimet e tia. Gjithashtu, thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa atejna ul hukma sabija, dhe jadham ne diturin ati duke qenë fëmi, për Isin a.s. Thëtë Hafsa ibn e bintu Sirin, e bia e Sirinit, ja ma ashera shëbab, e melu fe inne me l'amelu fi shëbab, o djel mosha, punoni, se puna e madhe bëhet në moshën rinore. Nesër do të dush, pas do të mundesh. Andaj sot çka punon, e gëzon. Çka punon, e bën fort edhe bën shumë. Nesër do të dush mirë po, ajo do të jetë pak e do të jetë vonë. Edhe sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata që i besuan ati, e përkrahan, e ndihmuan, dhe ndjekën dritën që solli ai nga Allahu dhul gjelal, ishin një pjesë e madhe tyre tri. Usame ibn Zejdi, Usame ibn Zejdi, radiallahu anhuma, ishte komandant i ushtrisë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. A i kishte vetëm 18 vjetë. Shikoni. Para me ndo sot mja dhonë dikujt 18 vjeqar, jo me udheq ushtri. Mi dhonë që këtë 3,000, udheqit ti. Më një piknik për piknikeve. Pik e pensi, bon. Asë njësë në këndë të shpia të më. Në këkatë 18 vjetë këna bon. Nisim 10 vjeta, këthejmi 7 vjeta. Nisi 50 veta, këthemi 7 veta. Pse se nuk kemi na gatishmëri të edukimit me respektu të parin. Edhe kur na pëlqen, edhe kur s'na pëlqen. Po në tjetër edhe s'kemi gatishmëri na me kun udhëheqës që 50 i marë, 50 i këthej. Edhe atë që s'do të me këthije, e këthej me format të caktuara, dhe lonë bashkë me tufën. Se si dohet, bjerë në rejkë, masënë. E, kush i ka faj? Kush i ka faj? Si ka faj kërkush se, si dohet është për tufës, normalisht, vjen rezultati, si që ka thëmë për nga meri sallallahu aleyhi, se inë në maja e kullo dhejë, po më nërganë e mirtasje, ujku, delin që ndohet nga tufja e hanë. Usami ibn Zejdi, 18 vjetë komandant i ushtrisë. Kësa vjeti kjo mështë? 16. Ti? 16. A 20 vjetë me adhona, mujnë një mi komandu ju? Po tash, ju e kini malet, nuk kini shka të rëpnoni, se me më thonë mua, e mund është 20 vjetë a mi u dhe e që thamë, shumë fështirë, që i kam 14 vjetë. Kështë për juve është amnesti kjo, sepse natë burat e mdhej, tash mos bikori të burrat që kemi këtu në mëzhlis, më i pyet, a mund është mi udhësh 10 veta, 20 veta? Se cili do të jo, jo, smuj, smuj, smuj. Një, se smunët për një me, e dyta pse edhe nëse mund dhe diku i ik, se s'ka qef, më u marrë me kësi punë. Se na, alhamdulillah, njofë në gjematin tonë, Allah i rujtë, i dhashtë mira e bereqet, si parën e kuqe, alhamdulillah. Një, se smunët, e dyta, se zdonë përgjësi. Se ka qef ratlëk. E përgjësi nuk ka ratlëk, përgjësi ka punë. E merë përgjësin edhe i primë për para. Ja Allah, bismillah.
edhe aty e ki ndimën dhe përshkrajën dhe bereqetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Attab ibn Usaid, sahabe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku nisen musliman në betejën e Hunejnit, subhanallah, shikoni, i kishte 20 vjet e pak ma shumë, e lënë përgjegjes të vetin, mas vetën Meke, për Meke në më vërë, mas shërimit të Mekes, e lënë përgjegjes, 20 kusur vjetë, kejt një qytet madhë me udhëheqë. Sot me dalë dikush kandidat për kryetar komunës, kandidat për kryeministër, ose kryetar shtetit, nëse i ka ma pak se 40 vjet, ose 35 vjet, ku e qënë atë fëmi. Ska në faj ata se dhejnë se, ata të i rritë fëmi, si fëmi, edhe kërë i bëjnë ka 5-16 vjetë e 20 vjetë, ata jesi fëmi edhe kërë i bëjnë 30 vjetë pasaj. Dikush i bëjnë 45 vjetë dhe me jetët fëmi halon. A më kur të rritisht i djallin tanë të bëhet trim edhe luan, që nga moshat 7-8 vjeqare, 9 vjeqare, 10 vjeqare, kur t'i bëhet 15-16 veshmo, e shef për një me luan, e shef për një me bur, i pjekt, i gatshëm me marë përsi për përgjësi, i gatshëm u balavacu me sfidat, i gatshëm me filiu për kauz, po, me filiu për qëllim. Jo, sikur se ndodh me të rritë e tonë që aloj dhe mi, fmi, aloj i lastojmë ata, do dhëtë duke u mundu që edhe këtë i bëjë 20 vjetë, mi pa sikur se 7-8 vjetë fmi që kemi në përgji. Thot Jahja ibn Muin, Jahja ibn Muin, rahimullahu ta'ala, i thot Imam Ahmedit. E shef Imam Ahmedin, rahimullahu ta'ala, duke ecë mas, do dhëtë mushkës se Imam Shafiut. Imam Shafiu në mushk i hipun, ki për mas, i es. E i thot, ja hejbën me inë, këtë janë imama këto, shikoni. Ja hejbën me inë, i thot, po të shkaj shkon mas mushkës të Imam Shafiu, kër e ki Sufjan e theurion ati, e mund është me marë hadithin nga aj. Aj është i ri, thot Imam Ahmedi, rahimullahu ta'ala, me pas ditë vlerën e Imam Shafiu, edhe ti kishtë e esë në anën tjetër të mushkës. Unë në anë të majtë, në anë djathë. Masa ti thot nëse më ik se nedi i lart i Sufjanit thot e kompenzoj me senet matë ullë se senet i lart i thuhet kur mes teje edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ma pak transmetus këtë mesele se dini ju ama 2 plus 1 se dini një e dini ketë se këtë mesele se keni një as televizor as ndërë se to gjallart shkencën e hadithit i thuhet senet i lart kur me steje dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pak njerëz, 3 ose 4 në këtë rast për shembull te Imam Ahmedi. I thotë se net i gjatë ose i ult kur me steje dhe Muhamedi sa ka 6-7 transmetues. E tash ti ke një transmetues këtu, edhe një që kanë dëgjuar prej këtij, një të kokën jetu ata. Ti vese me marr prej këtij dyti, çka te i pari. E thë çka bën? E bën senetin e lartë, e bën të shkurt, domthonë më pak njerëz. E këto janë, i thuhet senetet arta. Për shumë një njëri jetë në 200 vjetë mas pejgamberit alesam, a mes ti dhe pejgamberit në vesh dë njerës. Një sahabe dhe një tabiin. I thuhet, dhe vëtë senet i artë, se shumë pak njerës mes te, shumë afër e ki të rinë me pejgamberit sallallahu alesam. Dë njerës e kanë dëgju një mas një. E këpëton, kjo është vlerë. Njerëzit jetë kanë dhonë për shumë senete. Si përse na japim jetë për punë të kota. E thot ki Jahja ibn Muin Imam Ahmedit rahimullahu ta'ala. Thot çka shkon mas Imam Shafiu se cilësi i ri e ki Sufjanin me hadithin prej tij se e ki më të lartë, më të shkurtë më vonë. E i thot Imam Ahmedit rahimullahu ta'ala thot hadithin e lartë muj me marrë dhe ult, s'prish punë, ama mençurin që ka ky djalosh s'muj me gjetë tërkon. Mençurin që ka ky djalosh. Andaj, kështu ka qenë tretmani i të rive. Parëndoj, ki ma i vjetër se Imam Shafiu. Mirë për i ka shku mas, pëse ka po të aj menquri, dituri që se ka. Edhe ka vendos me ndjek atë edhe me morë për ti. Vjen një delegacion në kohën e Omer ibn Abdulazizit në Irak, ose falni, vjen një delegacion nga Iraku të Omer ibn Abdulazizi, rahimullahu ta'ala. Dhe e po Omer ibn Azizi një djalosh në mesin e tyre, i cili deshti me folë në imën delegacionit.
Edhe kur e pa, tha, kebiru, kebiru, tha, ma plaki, le të fol. Omer ibn Azizi bëhët, së është rënd, fëmija me fol, le të fol e ma plaki. E tha, ki djali i ri, ja emir el mu'minin, o kalifi muslimanve, puna nuk është me mosh. Me paskon puna me mosh, tek muslimanët ka ma pleq se ti. Atër ti, si e bo kalifi muslimanve, nuk je ma plaki i muslimanve. E tha, ashtu është, tha urna e falë. Në start e tregoj me qurin e ti, edhe ja demantoj teorin, që deshti om edhe që ka bazë, do më dhe se pleshve të një lomë përparësi, ama jo që dhe herë, plesht e kanë ma ta mamë se të rritë. Na, si musliman, duhet të bëhemi të rbije, të dukohemi që të japë në përparësi ati që meriton. Plaki si regull dhe fëmijës kur dinë. A e mëjtët men, regullat e islamit në mësojnë që se cilë t'ja apë në përparsin si që e meriton, plakut me regull edhe të rijut kur a i din. Së mund është di me thonë të është plaku vëllë, plaku dhe shka me vëllë. Dhe Allah vëzdi me t'i lidhë. A këtë dhe më dhonë i lezume, i nejtun me ulema, i ditun, andaj tha me paskon me mosh, tha astis është dash me konë kalifi muslimanve. Tha ta ma mosh urna edhe falë. Tregon Mesudiu në librin e historisë një rast kur vjen kalifi El Mehdi në Basra, e këtë Basra të Irakut, që sot në kjo Irak nuk është rahat për trazirave dhe komploteve të shumë të që bohen, aty e po Ijas ibn Muawijen rahimullahu tala, i cili ishte fmi, dhe pas ti, shikoni, dhe pas ti 400 hoxalar e ulema me shalla në krye. E par atyve, Ijas ibn Muawij e fmi. E tha kjo kalif, tha, as kishit nej plak me qitë për para, as kishit nej bur me qitë për para, e u këthy këtë djali, edhe e këshiri këtë djali, edhe i tha, sa vjet i ki, Ijas ibn Muawijes, të fëmijut. E tha, Ijas ibn Muawije, Allahu ja zgjat ymrin e mirit. Tha, kam moshën e Usame ibn Zejdit, që e bëri komandant për nga meri sër Allahu alejhissalam të ushtrisë vet, edhe kam moshën e Atab ibn Usejdit që e la zëvendës të vetin Meke. E mori mesajin e miri, dhe vëllon, unë jam i ri, po tha, si unë e i ri, o konë edhe ajë që e kalon për nga meri sër komandant të ushtrisë, që ka? Se së mujnë me konë edhe une i pari i këtive 400 hoxalarve që i kam mas mete. E i tha të katë dëmbare, ka Allahu fikë, tha urna, tha falë, Allahu dhashtë bëjë qëtë. Gjithashtu, të regoni ma më Khatib el Bagdadi, u rahim Allahu tala, në libën e ti Tarikhu Bagdad, historie e Bagdadit, se Jahja ibn Ekthem, u bo kadhiju kryesor i Basras, duke i pas 20 e kusur vjetë. Kadhiju kryesor, pa me më shku gjukatës, gjukatën kryesore këtë në 20 vjeqarë. Ska shansa, të hajnë ata ujqët e vjetër atje. Të hajnë, gjallë të hajnë, slonë, ska shansa ti me mri nartë, të kanë ata ujqët e vjetër. Ama në shtetin islam, në kalifatin islam, ka shku me merit. Jo, do më dhonë me familje, nepotizm, ose me forma tjera, si kurse sot marri po shtete edhe poste njerëzit. Edhe kure pa njëzit gjukatës a 20 e kusur vjeqar, ju duk i vogën. Edhe pyte njëzit, thënë, sa vjeti ka kadiju, dhe më pak si talje dhe si refuzim, tha, sa vjeti ka kadiju? E ki kadiju nuk është bo këtë, po është i menqur. Edhe kjo përgjish, tha, ma i vjetë se Utab ibn Usejdi, kure mori udhecin e Mekës, edhe në moshën e Muadhi ibn Gjebelit, kur shkoj kadiju një menë, dhe ma i madhë se Kab ibn Suwejdi të cilin Omeri radiallahu anhu e qëj kadhin Basra, e kështu më rafë. Më dhënë të jo më thënë jam i ri, ama ma i vjetë se këta njërë që janë konë kadhi para meje. Edhe janë konë dhe më dhënë qeveritarë dhe pushtetarë, konë e pegameri së Allah, konë e Ebu Bekrit, edhe konë e Omeri radiallahu anhu e gjmej. Pra kështu, edhe pse normalisht ka edhe shumë të regjime tjera, por
koha vetëm se është duke përfundu që e kemi përcaktu me folë për rinin dhe entuziasmin dhe ambicin që du të këtë kjo rini, në fund një rast me Haxhax ibn Jusuf e Thekafiun. Haxhaxi, si kusë e dim, gjithë na ka qenë njëri i cili trim i guximshëm për dhe zulumqar. Ja sillin një ditë për ditëve Hatit e Zejat, një djali ri, kundështar i zulumit Haxhaxit. E kapin ushtria Haxhaxit dhe sillin për ati. Dhe i thot Haxhaxi, ati je Hatit e Zejati, thot po unë jam. Edhe i thot, pyt çka dush, se ke dytë se ka marrë pyetje. Se shumë djemtëri tutën me i marrë pyetje policia. Zullumqara sidomos. Hatit e Zejati i thot, pyt çka dush. Se i kam vonë besën Allahu dhu gjelal të me kami Ibrahimin qabe. Për tre gjona. Thot, kush të mpyt të drejten kam ja të regu, e para. Nëse sprovona sabër kam e bon, e dyta. Nëse mjeptë mira Allahut kam e fërëndru Allahun e treta. Këtë qka të dush. Qka të që më godet, i kam dhonë besë Allahut në qabe. Hakin kam e fol, sabër, zulumit kam i bo, edhe fërëndrim të mirave kam i bo. I tha Haxhaxhi, qfar mendimi ki për mu? Shikoni, tha, them, ti armiki Allahut në tokë. Haxhaxhi, Mujahid ka luftu. I ka thonë, ti armiki Allahut fytyrën e tokës. I shkel shejtërit e njerëzve. Edhe i mbyt njerëzit pa arsye. Fa nuk ka njeri ma të keqë se ti në tokë. Usos pyetje e parë. Pyetje e dytë, thot Haxhaxhi, thot çka thu për kalifin e muslimanëve Abdullah Melik ibn Mervanin. Tha tham, ai edhe ma i keqë se ti. Se të kalon ti me qeveris, me shtetin e ti, edhe ti e një gjunapi gjunave të tia. E urnëj Haxhaxhi ushtrin e ti, policin e ti me e denue, me e ndëshkue. Qatë shumë e denoshin e refshin sa që fillun mja shkull mishin prej, prej eshtrave. Mja shkep mishin prej eshtrave. Dhët e torturun, e maltretun, dhët apeti asë një laf prej gojës ti nuk dilke. Pse? Se kishtë dhe dhonë besë Allahu të qabe, kur të më sprovoje Allahu dhu gjeral ka me bësë sabër. A e maltreton të, ky bojnë ke sabër, një laf për gojës nuk dilke. Deri sa mo, metë para se me dekë. Që më stimbejtë se kam bytë Haxhaxhi, e mori ushtria dhe gjytë në rrugë. Mo ishte të dekë. Kur e shovi njerëzit në rrugë, në atë gjendje shumë të vështirë, mo, vetë se me thonë gjallë, ju afru njoni për njerëzve që kalimtari i rastit, tha, a ki ndë një nevoj? Tha, unë nevoj s'kam për kërkam veç për Allahun dhe gjelash. A më nëse mundet një pikujt më japsh, tha, më bënë nërë. E apru një pikuj i lagi bust edhe vdish. E dimi sa vjeti ka pas kë njeri? Para mendo, me një zullum qartë, njohër, balë për balë mu taku, edhe këto fjalë me a thonë, si që i përnjë dhe thot i ka pas një 40-50 vjetë, minimum. Ky Hatit e Zejati ka pas 18 vjetë veç. 18 vjeqarë. Mirë po, revolucionarë. Për kësi rinije flasim, për kësi rinije kemi nevoj. Kjo është rinije që mundet me shty për para interesin e vendit dhe poplit tonë, interesin e fest tonë. Ama, rinja jonë që një derz vjen, e 20 nuk vjen, rinja jonë që ka 50 herë sa ma du të me thirë për me dalë në gjami, rinja jonë që ma shumë intereson të futbali se sa gjamia, rinja jonë që ma shumë punë të kote se punë të hejrit, rinja jonë, numro sa të dush, krasim me pën sa të dush, ajo rinjë nuk mund të me na qupë për para, e lusim Allahun e madhë, Zotin e Arshit madh, na udhëzon popullin ton, të udhëzon rinin ton, të udhëzon të reja tona, të udhëzon parin e popullit ton, lësim Allahun e madh, Zotin e Arshit madh, na e për kherë dhe breqen dunja dhe në ahiret, lësim Allahun dhujarat në e për djetë të dëbishme dhe vepra, të mirat në e për së njërdet në fjarë dhe vepra, Wallahu ta'ala alam, sallahum ala Muhammedin, wa akhru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.